media në një qenë gjahu për kryetarin e bashkisë. Kryetari bashkisë të Tiranës, Erjon Velia, i ka nisur sulme fizike dhe shantazhe publike ndaj gazetarve që e përballin me fakte për keqeverisjen dhe problematikat e kryeqytetit. Gazetarët e televizionit Ora prej muajsh ndodhen në sulmet personale dhe në shantazhe të kryebashkiakut të Tiranës. Radio Televizioni Ora dhe Ora News, të cilët janë përbetuar se do të qëndrojnë vetëm të vërtetës me profesionalizëm, i bëjnë thirrje trupit diplomatik, organizatave ndërkombëtare e atyre ndërkombëtarve, si dhe shoqatave në mbrojtje të gazetarve, që të reagojnë dhe të dënojnë me forcë sulmet e kryebashkiakut të Tiranës. Presionet dhe shantazhet e paprecedenta me etiketime të papranueshme deri në dhunë fizike nuk janë thjesht një sulm kundër grupit mediatik Yldon, por një tentativë e qartë për të goditur fjalën e lirë. Tentativat e kryebashkiakut Erjon Veliaj dhe sulmet personale ndaj mediave për të fshehur abuzimet dhe mashtrimet e tij i kushtojnë sot buxhetit të shtetit 110 milion euro. Ndaj është koha që sot të gjithë institucionet që janë ngritur dhe funksionojnë për lirinë e medjes duhet të reagojnë së paku për të garantuar profesionin e gazetarit mbështetur në kodin etik.